antar të udhësisë, të ftuar mysafir, gjenerat e nderuar, mirëserdhët në ditën e sodit, për dikë e rëndomt, por për ne e veçantë dhe ditë e madhe. Ditë solemne e maturës së gjeneratës 2017-2021. Po qitua në generaci, dobrodoj dufte në dëneshtë një dit. Za ne po gëturiranje në generacijat të 2017-2021 godina. Edhe në aplauz dhe si të maturanti. Shkollë e cila do të në kujtoj si gjenerat, e cila edhe për kundër pandemisë. Po e i pokraj pandemija të së koronavirusot, krapru i gordo, uspja dhe si zbori do traj. Që shkollimin tonë të mesëm e përfunduam mu këtu në shkollën e mesme të mjekësis. Ove učilište. Denes me zreli, izgradeni ličnosti, podgotveni... Ne nuk do të ishim këta që jemi sot nëse me ne nuk do të ishte. U thejtë një duar troketje e madhe nga të gjithë maturantët, shko për kolektivin e shkollës son. Të dashur maturant, shumë të ndëruar mësimdhënës, prind e misafir. Sot jemi mbledhur këtu që të kurorzojmë rrugëtimi tuaj 4 vjeçar në këtë vatër të dijes. Gjatë këti rrugëtimi, ju keni kaluar momente lumturie, trishtimi, nervoze. Keni përjetuar adoleshencën tuaj. Keni krijuar personalitetin tuaj në bazë të vlerës që familja dhe shkolla në mënyrë të vazhdueshme ju ka përcjellur. Fatkeqësisht, është kohë pandemie të COVID-19-s. Uroj që kjo murtaje keqe që ka kapluar gjithë botën të merë fund. Unë sot uroj që ju në këtë cikël shkollimi të tregoni se jeni qytetar të drejtë, dini se çka është e mira, dini se çka është e keqja, dhe dini të mbroni vlerat. Do Zoti që në të ardhmen ju të jeni udhëfisi tan për jetë më të mirë dhe për një ardhmëri të ndejtë. Ju falënderit, ju dëshiroj shëndet dhe suksese në çdo si. Shumë falënderit, urime! I nderuar drejtor dhe shumë të respektuar profesor dhe maturant të diplomuar. Është një nder dhe privileq i madh për mua që përpara jush të mbaj fjalimin së nxënës gjenerate. Kjo ditë është dita që përfaqëson fundin e një kapitulli të jetës tonë dhe fillimin e një kapitulli të ri. Jam shumë i sigurt se secili nga ne kemi shumë përvoja dhe përjetime vërtet të mrekullueshme nga kjo shkollë. Përpjekja dhe puna e madhe që kemi bërë gjatë këtyre 4 viteve akademike, më në fund ka dhënë rezultate dhe sot ne qëndrojmë së bashku si maturantë të diplomuar. 4 vjetë më parë kemi ardhur si nxënës të shkollave të ndryshme, me ëndra dhe aspirata nga më të ndryshmet, ndërsa sot do të largohemi me një titull të përbashkët teknik medicinal apo motër medicinale dhe me ambicie edhe më të mëdha. Maturant të dashur, jam i vetëdijshëm se sapo të hedhim kapelat, do të largohemi nga ambientet dhe përjetimet 4 vjeçare të paharruara të shkollës tonë, prej ku dhe do të ndryshoj e gjithë jeta jonë. Të gjithë ne po përgatitemi për fazën tjetër të jetës sonë me pasion, këmbëngulje dhe përkushtim për të bërë atë edhe më të suksesshëm. Për të gjitha arritjet e mia, dëshiroj të faleminderoj prindërit e mi, familjen, miqt dhe në veçanti më lejoni të faleminderoj mësimdhënësit e mi të cilët kanë luajtur një rol të kryesor në formimin e personalitetit tim. Ku dhe vazhdimisht më kanë inkurajuar dhe udhëzuar në rrugëtimin e ardhshëm të jetës time. Më kanë ndihmuar në ndjekjen e qëllimeve të mia dhe më kam frymzuar për të realizuar ato. Edhe njëherë, faleminderit për gjithë shka. Në këtë ditë, ne qëndrojmë së bashku si maturant të diplomuar, pranë shkollës së mesme medicinale. Miru pafshim, maturant, ju dëshiroj shumë suksese në rrugëtimin e jetës. Miru pafshim.
Një, dy,